Loj, mara, loj, vazhdo, mos tanin. Me lujt. Atë lojën që ta kom mësua, për dzën, ram, zam, zam. Hajde. Ram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arabi, arabi, guli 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 ram sam sam. Bravo, a pe shemë të sa mirë mësu me lu. Po, nanës, po, kjo mësu me lu, pse a mos po ki pu ma të meshme veç me i pashyre, edhe me mësu djalin me lu. Jo, nanës, ti veç vazhde. Pa pse më shako të kesh ja pas tyra. Jo, kur gjë veç jam të t'i këshyrë të shminka, me dalë në ditë grave, hata lak, se lemo me dalë me nete hamari me fmi. Pa më të mos më zhelaza, sot lidhe të i ditë. Mos. Ja, mutën ti lera hatë, se mutën e qetë do të borë zhivës në sabah edhe e kryn motën ditën. Shish më i borë vëve, qa po thu? Mos fol pa lidhje. Po mod, non, po mod, jo të borë. Ah, pe kuptoj, më tani më se bë nervoz. An. Kuptoj, pe kuptoj. Heni me më të, e shajo më të me modhën vana, për dën. Pse dy qysh kene nejt jo krejt si shetësi të ngu ato shishtë, a është dikë shumë me rëndësi ajo ashka? O, pasha nonën, aja ish më zvete heq. Që këtë kitë ma holl, kohre po dojke me na bu, se limo neve dy shpijav. T'ja jep e ftyrën? Zo më së më shtin gjëna, s'ka bo vaki me pa njeri mu të këtë pisojna, qëfar ftyre, ty bisti këfa. He, tash ako me bërtit he, gjithë që është të, i ka zëjna sojna ma muni, ma mën. Jo, nonës, ti jo, s'është punë e jotja ja me bo zhurëm ti me të. Le, nashta kapet nusja e Valdetit me toa, sa nija i thot najsena, se pasha nonën, kur ti vjen reni me orë me bujtë e na. Boll iri jam të ja prit se o borku, culla e borkut, po më dhëm kem ja pas ftyrë. His po më isha me bajt. Oj non, a vjen ajo plaka me babgjyshin me flejtë na? Oj non, e kam një ide. Kur vjen, a din se që roba jam që ma ka hongër. Edhe unë e krejt kam me përgi, kam me shti fshis. Krejt kam u kënoq. Po, nonës, po, ka me ardha ja me bujtë e na. Ani ka me ardhë me agengjim. Kishe, na deri dje se këna llogarit për njeri gjallë që është ka na del para syve, sa do bo og. Një tro njeri og. He, mote, e kam një ide. A po dën kur djena ajo këtu me bujt, me flajt, që po fute, me morë një astak, e m'ja zonë frymen. E tani kur na vesin dikash, na fujna nuk e dzina, o dëjk që ashtu u shku të beka, vat ka dosh, ashtu, a? O, jo, i non, jo. Jo, nonën, se pasha nonën shkojna o në ti kalë bëm në burg. E ai gërgjuli plak që shumë martu tash, ka mu martu apet. Na veç të meshëm të ja mytë gratë atina. Po hiq sajna, se më ka rrok zori të mive, më nesër unë vinë, qa ju thëmë, më nxjera hatuva një vjehër, tash pleshni ju bona me vjehër tjetër. Vesh mos mi menu do sene, se met prej kreje dojnë më mdalë. He, mote, e kështu shapo fu mi ju thonë atyne që nuk e hi kur gjau. A po dhe me thonë, shapa di unë aga gip se kam morë nusë, po në këto nuk e kam kërgjau. A po den, mos mi ju kazu. Edhe, pse një me kë nuk po bën, a po den, me bo kësi parti që ka bo për ditëlindje. Pse s'po bën e shi martu? Se për ditëlindje ka bo më të, a po den. Oj non, a ku dzej unë më bo ato kera që e marrë nusen? Jo, pasha nonën një kry kerët e sajna. Tash veç po presëm ju praptu kerë asaj. Po qëfar dorës me konë me qitë më në ren, konë me qitë në ren. T'ja jep e ftyrën. Që krejt ato gratë ma hollës i kish qmen. Një tem s'm ka bo vaki më tut pi dikojna kur të këshysh dy kom po më këpëqen. S'di që ish puna e saj. Kë më të sa mirë e bone. E më të, a këme na shkri tash ajo pllumin? A për din që ke thonë ti me shkri pllum për me metën e me bark? A shë e bloka që i shkri pllumin? O jo, plum, plum, plum. Pa shase de, plum, plum, hajde shase. Po i ti be hiq ketë se ki. A po? Sa jam këtë gjë një farthiju ish garant edhe që ta e din me bo. Ah. Po jo, nanës, jo. Edhe pse nështë jak shumë po hajrin, po ma mirë ju. Ju, se qysh po bërtet ajo, edhe me met, me shtazon, e me met me bark, apet ki me qitë. Hiç mësojna, ik. E pse kom me shit apet se s'pe kuptoj? O, po tutke, non, po tutke. Po t'i shtike jethat në bark. Qa ka shti mu bark, more, kur më ka shti bark, nuk pe di. O, të ka tut, oj, non, të ka tut, oj melaqe. Po nuk më ka tut, more, unë e kom tut ato, s'më ka tut. Po i shyqyr dikush bile, se jo vallahi, unë po tutna prej saj. Po mos u tut, more, se shka ja shkuli flokë qështu. Mos u tut, mos tanin. Po ja shkul ti flok vallahin. Me të lanë ty dikush ti shkon edhe e kop fort bile e kop. Po more Barbona më ka thonë me ja shkul me dy dur. Që të ka thonë more Barbona ty? Po dhe unë e kom veti kom thonë që e kom më të këto, ajo ka thonë më të këto e kom më të, e i kom thonë a dëna me ja shkul flok si më të, sa ajo ka thonë po, a më dësh me dy dur. E unë kom thonë okej. Barbona qashtu, a? Po? A mos ka mësu Barbona edhe mu më më kop qashtu? Po dhe, ty më ka thonë me t'i shkull, që ata t'i kom shkull. O, ku, o, ku, ku. O, qu, hirë mrena mos që se të një me të kopa qëta. Pa mamuni ka thonë ju Barbona. U i kjo është. Ku, ku, pse bre pa fëll, trollave i ku, ku. Shke ka njëherë, ani Barbona. Ha, se ja kallzone qefin Barbonës mirë. Se sa të nëzot dyja bashk, t'ju kallzone juve. Ball banana dhe te Allah hile, ball. Ma ojve kryt, ma oje me këto parë.